Bizneset do të kenë më shumë kohë që të njihen me kalimin e faturave online. Gjatë një takimi me bizneset, Ministria e Financave deklaroi se subjektet e vogla që do të kenë një xhiro deri në 2 milion lek, do të përdorin një aplikacion fala si një mënyrë për të mos i rënduar. Afati për konsultimin e projektit të ri do të shtyhet me 2 javë. Marrjen e komenteve të projektligjit deri në datën 15 shtator, pasi kërkojmë vërtet që ky projektligj të diskutohet dhe të marrë parasysh të gjithë nevojat e biznesit dhe të grupeve të interesit. Sipas Dena, i vënia në funksion e këtij sistemi do të rrisë transparencën e transaksioneve. Të ketë një kontroll më të mirë të transaksioneve tregtare ndërmjet taksa paguesve, të ketë një kontroll më të mirë dhe monitorim të afateve të pagesave ndërmjet fatim paguesve për shpejtimin dhe automatizimin e proceseve të biznesit. Shumë e rëndësishme është faturat online pritet të hyjnë në fuqi në janar të vitit të ardhshëm.